بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Laser Gerastin nëkëtë intervist në anë të kanalit ose faqes Kandili Ndriçues, troj të gjithë besimtarët musliman kudo që janë, qofshin në tonë Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë, që Allahu t'i ketë pranuar këtë agjërim madhështor këtë muaj, ku në të kanë fituar xhenetin e Allahut, ku në të kanë falur gjunahet, ku në të kanë merituar atë që pejgamberi ka thënë se Zoti Xhelaluhu në ditën e fundit i shpëton nga zjarri i xhehenemit. Lutë Allahun që ka gjyrim të vendoset në peshorin e punëve të mira, si për mu, si për ju. Dhe lutë Allahun e madhruar gjithashtu që ne të cilët e adhuruam, ju nënshtruam e agjëruam gjatë këtij muaji të mos shkëputemi pas muajit Ramazanit. Ne që zbukuruam xhamin me praninë tuaj, ne që zbukuruam xhamin me praninë tonë përgjithshme në për namaze, le të jetë kjo zbukurim i xhamive edhe pas muajit Ramazanit, sepse i njëjti Zot për ne muslimanët adhurohet, si në Ramazan, si dhe jashtë Ramazanit. Dhe një herë Gerastin të falenderoj faqen Kandili Ndriçues, që Zoti t'i japi bereqet në punën e tyre, vazhdimsi, dhe Allahu i dhof sukses gjithmonë. وصلى الله على محمد وعلى محمد.